Ndodhemi në fshatin Droja të Kurbinit. Banorët jetojnë mes një rrugë të shkatëruar dhe ndotjes së lumit që mban të njëjtin emër me fshatin. Meturinat hidhen nga të gjithë këtu. Nga banorët në mungesë të kushave, por edhe nga mjetet që pastrojnë qytetin e Kurbinit dhe Krujës. Më pas, mbetjet përfundojnë në plazhin e Gotullës. Pislak, ki math është bërë. Në mushim me na rrugullu, plazhin bëni mirë. Pse të shkojmë shëngjin, duke me pas plazhin tonë këtu afër. Në këtë zonë, prej vitesh, nuk është kryer asnjë ndërhyrje për rrugën që lidh fshatin me qytetet. Gropat e mëdha vështirësojnë kalimin automjeteve. Banorët këtu i kanë humbur edhe shpresat që një ditë dikush do kthej kokën nga ky fshat për t'u ndërtuar rrugën dhe për t'u larguar ndotjen nga lumi.